Dental Center Albania sjell në tregun shqiptar risin më të fundit inovacionin e implantën dentare, Matrix, një hap revolucionar, një sistem inovativ që transformon rënjësisht mënyrën se si profesionistët e dentistrisë i qasen procedurave të vendosjes e implantit. Në ceremoninë e prezantimit të Matrix, specialistë fushës shpalosën benefitet që sjell ky implant në rritjen e efikasitetit të punës për stomatologët, teksa eventi u çel nga Lionel Jahja, CEO i Dental Center Albania Group. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Është një kënaqësi të ndaj me ju këtë të nderuar miq dhe kolegë bashkëpunëtor të DCA Group. Projekti më të fundit inovativ të implantologjisë digjitale, implantin e parë digjital në botë, i cili vjen për herë të parë në tregun shqiptar nga DCA Group. It's an honor to speak to you as the CEO and Është nder të flas me ju si CEO, sepse e di që DCA është një nga liderat në marketin e implantave. Dua të falenderoj gjithë ekipin e DCA që punojnë fort për të siguruar buzëqeshjen e dëshiruar për klientët në vendin tuaj. Është një inovacion për sa i përket formës së implantit, qafës së implantit, përshtatshmërisë me kockën, precizionit që ka në kit për frezimin dhe përpunimin e kockës. Aq e rëndësishme është sjellja e këtij implanti në Shqipëri saqë ky implant përpara një jave u prezantua në Amerikë, domethënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe sot ne po e prezantojmë këtu në Shqipëri, kështu që besoj e kuptoni sa përpara kemi ecë, domethënë ku jemi që të prezantojmë sot një inovacion kaq të rëndësishëm. Matrix, fjala e fundit e inovacionit dentar, vjen në vazhdim e vizionit të Dental Center Albania për të arritur nivelet më të larta në dentistri dhe kirurgjinë orale. Cilësia e lartë dhe çmimet më të mira në treg e diferencojnë Dental Center Group në misionin për të ofruar buzëqeshjen që keni ëndërruar.